toj çdo lloj niveli të qeverisë, pjesa tjetër, por ai sa më takon mua të flas për këtë çështje, sepse unë si hyn analist politike si kolegët, s'më takon as jam i fushës. Tani ka një gjë që do të pranojmë diçka. Të gjithë klasës politike i ka i frikë nga spa. Mendoni ka një informacion tani orët e fundit që ka vajt një zarf aty. Se di, ende i pa konfirmuar në kuvend, nga spaku. Aty ku, në kuvend? Në kuvend, nga spaku. Janë gëzuar gjithë, po janë gëzuar? Jo, tani të gjithë thonë, për kë është? Të gjithë. Edhe të majtë dhe djatë. Dhe të gjitha nivellet? Jo, jo, të gjithë ata deputet aty. A, deputet. Të gjitha partive politike thonë, sepse për deputet shkon zarfi. Po janë dhe ministre të deputet. Po, tani për kë është? Dhe bëjnë llogarit, si nga e majta, si nga e djatë. E kjo është gjithë shumë e mirë, ka ulur. Do uli dhe do bëhen edhe sondajet e tjera që ka ulur edhe margjin e shtuar që kemi pas gjithë të vitet e korupcionit, se edhe administrata ka filluar ka frikë. Mendoni, sot është, nuk është i lakmushëm pozicionin sekretarit për gjithë.